Trajtimet estetike kundër plakjes janë kthyer në trendin më të kërkuar për momentin në Shqipëri. Rimodelimi i buzëve përmes mbushjes, tërheqja e mollzave, heqja e rrudhave në fytyrë si dhe trajtimet që shtrihen në trup janë kërkesat kryesore për të dukur më të ri, por që fatkeqësisht përfundojnë në duart e individëve pa diplomë mjekësie, të cilët sot po lulëzojnë në tregun kaotik informal, duke rrezikuar seriozisht madje dhe shëndetin. Dermatologët profesionistë sillin në vëmendje se rastet e atyre që pas një ndërhyrje në një salon të paspecializuar përfundojnë në klinika më të mëdha janë rritja. Të jemi sinqert, nga vitet e fundit kemi një rritje të këtyre rasteve. Pra, drejtohen shumë shpejt në qendra jo të kualifikuara, drejtohen shumë shpejt në përparukeri dhe pastaj kërkojnë mjekët për të përmirësuar ose për të trajtuar komplikimin, gjë që nuk është një lloj. Janë dhe kërkesat e pacientëve, por janë dhe duart e jo profesionistëve të fushës, të cilët luajnë këtë rol, domethënë që bëjnë këto shpërfrytërime normalisht. Një infermier që të marrë një shiring në dorë duhet të bëjë 3 vjet shkollë arsim të lartë profesional. Mendoni se çfarë bëhet nëse flasim pastaj për injektim të substancave, të cilat kanë qëllim përmirësimin e pamjes së pacientit, por janë strikte mjekësore, janë produkte farmaceutike gjithashtu dhe të injektohen nga njerëz që nuk njohin çfarë po injektojnë, si po injektojnë dhe ku po injektojnë ata. Efektet mund të jenë që nga më të lehta siç e përmenda në më të komplikuara deri në verbim, deri në emboli, pra komplikacione shumë të rënda dhe nekroz të zonave. Dy nga kërkesat më të shpeshta në fushën e kujdesit estetik, fillerat apo mbushësit kozmetik si dhe botoksi, kanë shënuar një bum shitjesh pas pandemisë, por kontrolli për garantimin e cilësisë së tyre mungon. Kërkohet një kontroll më i mirë për çfarë futet në lëkurën e individëve. Kontrolli duhet nisi që nga rrjetet sociale ku reklamohen pafund në Instagram klinika, qendra estetike, të cilat për të marrë këtë emër minimalisht duhet kenë një mjek prezent në strukturën e tyre. E ndërsa tregu gëllon nga praktikat e shumta të mjekësisë estetike, teoria çalon. Shefi i sëmundjeve infektive Arjan Harxhi thotë se në universitet kurrikula ka mbetur pas dhe nuk përkon me standardet e tregut. Mjekësia estetike ka ecur shumë, ndërkohë që mjekësia akademike nuk po ndjek me të njëjtin hap, pra do duhet që të bëjmë ndryshime në kurrikulin qoftë atë studentoren, qoftë specializante, jo vetëm dermatologjist, të mjekësisë, kirurgjisë plastike apo të tjerave, sepse është e rëndësishme që gjërat të institucionalizohen. Risit, por edhe pasojat e mjekësisë estetike mblodhën sot në Tiranë mjek dermatolog të njohur nga vendi dhe rajoni në kongresin e parë të organizuar nga Shoqata Shqiptare për Dermatologjinë Estetike dhe Kozmetike. Qëllimi i këtij kongresi në fakt ky është që të ofrojmë më të mirat ashtu siç trajnohen nëpër botë dhe prandaj kemi sjellë dhe mjek nga Europa, të cilët sjellin eksperiencën e tyre, duke arritur një standard i lartë i profesionistëve, ashtu do të rritet edhe shërbimi dhe natyrisht pacientët do marrin më të mirën. Profesionistët apelojnë sidomos gratë dhe vajzat të mos bien prej salloneve informale, të cilat në rastin më të mirë përdorin materiale të lira, ndërsa momenti pakthyeshëm mbetet aplikimi silikonit në to, tërësisht i ndaluar nga mjekësia kudo në botë.